dëgjues të televizionit Klan ju përshëndesim të ndjekimotin për ditën e nesërme në vendin ton dhe kontinentin evropian. Sipas meteoal, masat ajrore të paqëndrueshme me rreshje shiu her pas here dhe breshur do të ketë në gadishullin iberik si dhe në pjesën më të madhe të Evropës qendrore. Ndërkohë vendet skandinave si dhe Britania e Madhe do të karakterizohen nga rreshjet e shiut. Ndryshe do të jetë situata në Ballkan, në Mesdhe si dhe në Europën juglindore ku do të ketë mot me diell si dhe temperaturat e larta. Tani punjo me situatën meteorologjike në vendin ton për ditën e nesërme. Sipas meteoal, Shqipëria do të karakterizohet nga një mot me diell, kryesisht më së shumti në vijën bregdetare si dhe në zonat e ulta. Mesdita do të sjellë një shpeshtim të vrenësirave kryesisht në zonat verilindore si dhe në zonat juglindore, duke sjellë kështu momente me rreshje shiu. Ndërkohë, mbrëmja dhe nata do të sjellin një përmirësim gradual të kushteve atmosferike ku intervalet e gjata me kthjellime do të jenë dominante. Për sa i përket temperaturave të ajrit, do të ulen në mëngjes, por mbeten konstante në mesditë, duke regjistruar vlerë minimale 18 gradë Celsius, ndërsa maksimumi në mesditë 37 gradë Celsius. Era do fryjë mesatare me një shpejtësi 45 km në orë, në drejtimin kryesisht veri perëndimor dhe këtë do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe Jonit të krijohet dallgëzimi 3 deri në 4 ball.